Hello, hello, hello. Sa po më ka ardhur një PR box për ta bërë një PR unboxing nga Luv. Luv është një kompani made in Albania, ju kisha prezantuar në Beauty Fair sepse kisha marrë disa produkte minis për t'i provuar. Dhe kësaj radhe më ka sjell një PR box për ta bërë unboxing për ju. Dua ta përgëzoj për investimin e kutis. I love it, detajet, everything. Dhe mund të them që nga PR boxes që ka marrë mund t'jetë në top 5 centime me kutit më të bukura ever. Dhe me shi bashkë me ju jam dhe unë kurios të di çfarë ka kutia brenda. Tara, që nga produkti më i ri nga Luvë është Lishe Luvë Body Mist. Dhe tjetë për ato mbrëmjet e verës që unë duat të shkëllqej gjithë trupi im, ato veshjet e mija minimale. Dhe kjo është ftesa për nesër. Thank you, Luv.